Deputeti i Partisë Demokratike Ardian Turku është përfshirë në një aksident automobilistik. Gjarja ka ndodhur në aksin rrugor Tiranë-Elbasan në dalje të tunelit. Nga aksidenti mësohet se ka mbetur të plagosur alete dhe bashortja dhe dy vajzat e deputetit Turku. Janë të paqarta shkaqet e aksidentit, por mësohet se makina tip Benz me targ AA195HY që drejtohej nga vetë deputeti Turku është përplasur me një automjet tjetër të tipit Mini Cooper. Policia ka mbërritur në vendngjarje ku ka nisur edhe hetimet për rrethanat e aksidentit. Nga hetimet paraprake dyshohet se aksidenti ka ndodhur për shkak të lagështirës, por gjithashtu ka rezultuar se drejtuesi i mjetit Mini Cooper ka qenë i dehur. Deputeti Ardian Turku bashkë me gruan dhe dy vajzat e tij janë dërguar në spitalin e Elbasanit për të marrë mjekimin e nevojshëm. Në ambientet e spitalit ndodhen disa eksponentë të Partisë Demokratike, mes tyre edhe deputeti Luciano Boçi.